të zanate kam nga gjyshi im, nga babai im dhe pastaj ardhin duart ime. Jemi 4 dyqane në gjithë Greqinë. Në 2023-in fituam në Angli, në Londër, vendin e parë. Vetë rekordi im ka qenë 60. Familja ime ka ardhur në kohën e 90-s këthe. Në pas të kemi ndejtur edhe kemi banuar në Dramë dhe në Selanik. Këtë zanate kam nga gjyshi im, nga babai im dhe pastaj ardhin duart ime. Në 2016 hapëm dyqanin e parë, edhe pas 3 vitësh hapëm dhe 3 akoma, biznes familjar, është Kunati, nëse vllajt brenda. Këtu në Selanik jemi 2, kemi një në Krep dhe një në Dramë. Fillimi ishte në qikë vështirë se punoja një dyqan me babin dhe kështu që nuk shkonin dhe shumë mirë, po pastaj e mora vetëndore dhe kështu që arritëm këtu që arritëm. Normale vazhdojmë nga zeroja, nga minusi, si zë person që sidomos është njërë i ardhur nga jashtë. Është një titël që mundohemi të lidhim zanatin e vjetër me të vendet e sotshme, prandaj dhe Old School është domethënë gjithmonë modern. Kemi vazhduar me babin në një dyqan, një berberan të vogël, edhe pastaj unë vazhdova vetë, edhe në 2016 na hapa të mien. E normale, po tani për tani duhet të shijojnë çik momentet familjare se 4 muaj që ardhi vajza në jetë, edhe duhet të shijojnë çik bëj një pauzë. Jemi 4 dyqane në gjithë Greqinë, 2 janë Selanik që i menaxhojmë neve, unë me nusën dhe me thënë, në Kretë është Kunati që ka përgjësin e i, edhe në Dramë është në Sevajtë. Tani si staf jemi bi 20 vetë asot. Kemi dhe shqiptarë që bashkëpunojnë me ne, edhe nga të gjitha originat paka shumë. Po, kemi dhe klientë normale që shqiptarët na përkrahën këtu, edhe sidomos njerë që kam dhe bashkëpunim me Shqipërinë përsa seminare që shkojë njërën dhe tjetër. Kështu që të zëgja shkon ashtu si s'duhet. Kemë bërë të arim gjeri këtu, kemi investuar shumë lek në pjesën e edukimit me më të mirët botror. Përndaj dhe në 2020-ën fitova titlin e parë në Greqi Best Barber of the Year 2020. Në 2023-ën fituam në Angli, në Londër, vendin e parë. Edhe kështu që vazhdojmë edhe nuk dalojmë. Kemi trajnim vetëm për meshkull. Mjekër, ruajtje, qesje, gjitha. Ka, do më thënë që mundesh të bësh nga 10 veta, gjeri 30 veta, rekordi im ka qenë 60. Kjo pika është në që ke vështirë, po mundohemi, do më thënë, të manajojmë ashtu që të mundet të lëvizin në gjdo karikë edhe të kryojnë mirë besim në mes tjerëve. Êshtë një punë që nuk e desha fare, gjeri ditën që pash në endrën ti me si ku qetja, edhe pastaj e mora me shumë... Serizitaj. Edhe me shumë dashuri. I pasur nuk mundesh të bësh, po mundesh të jetosh një jetë pa mungesa. Në një mesazh që të kalojmë në njerëzit edhe sidomos njerë në fillestarët të kësaj zanati është që çfarë do që duan të punojnë lartë në kjo që duan, me shpirt edhe me zemër edhe të krijojnë vetë me kramën e tyre diçka.